Ky emision mundësohet nga IPKO, partneri juaj për siguri kibernetike. A ju ka ndodhur ndonjëherë që dikush të përdor kartelën tuaj bankare për të kryer pagesa në emrin tuaj pa dijenin tuaj? A ju ka ndodhur ndonjëherë që dikush të përdor informacionin dhe fotografit tuaja personale për të kryuar një profil të rrem në media sociale që të mashtroj të tjerët ose të përhap informacionet të rreme? Për shumë njerëz, kjo është një realitet që ata e kanë përjetuar. Ky lloj mashtrimi, ndryshe quhet vjedhje e identitetit. Vjedhja identitetit është një krim ku një person merr dhe përdor informacionin personal të një individi tjetër, si emrin, detajet e kartelës bankare ose informacionet të tjera identifikuese, pa pëlqimin e individit për qëllime mashtruese. Kjo mund të përfshi hapjen e llogarive bankare, marrjen e kredite, kryerjen e blerjeve të pa autorizuara, apo edhe kryerjen e krimeve nën identitetin e vjedhur. Vjedhja identitetit mund të ketë pasoja serioze për viktimat, duke përfshirë humbje financiare, dëmtimin e historisë të tyre kreditore, dëmtim reputacional dhe do të mund t'i kushtonte atyre shumë kohë dhe resurse për të pastruar emrin e tyre apo historinë kreditore. Mund të duhen muaj apo edhe vite për t'u rikuperuar plotësisht nga vjedhjet e identitetit dhe për të rivendosur stabilitetin e tyre financiar. Por, vjedhja identitetit është vetëm një lloj i shkeljes e të dhënave personale. Si pas ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale, shkelje e të dhënave personale quhet çdo shkelje e masave të sigurisë që sjell asgjësimin, humbjen, ndryshimin, deklarimin e paautorizuar, aksidental ose të paligjshëm, ose qasjen e të dhënat personale të transmetuara, të ruajtura ose të përpunuara ndryshe. Me fjalë të tjera, shkelja e të dhënave është një incident ku informacionet e ndjeshme, konfidenciale ose personale, vidhen ose qasen pa autorizim duke vënë në rrezik sigurinë dhe privatësinë e individëve dhe organizatave. Me datën 8 janar të këtij viti më janë bllokuar rrjetet e mia sociale, Instagrami dhe Facebooku, dhe pas disa dite që më janë bllokuar këto rrjete sociale, ka filluar të më kërcëpërdoret edhe llogaria ime bankare pa autorizimin tim. Une e pash pas sa ditëve, më konkretisht me datën 5 shkurt që po kërcëpërdoret llogaria ime bankare që kishin kaluar kogja sa ditë, dhe natyrisht gjithë ky kërcëpërdorim ishte bërë ka 3-4 herë, kishte ndodhur 1 herë, 2 herë, 3 herë, 4 herë brenda ditës. Une kur e vura rekte, natyrisht që kërkova nga banka me të cilën jam kliente dhe me jap një arsytim ose një përgjigje lidhur me këtë, por nuk arrita të marrë një përgjigje zyrtare nga banka, e vetmja që ishte ndihma që mund të ofrojmë si klient, ishte që mund të mbyllim kartelen bankare dhe të bëjmë kartelen e re për të blokuar momentalisht tërheqjet të tilla pa autorizimin tim. Ndërsa në aspektin tjetër se kush po i tërheq, ku po tërheqen dhe për çfarë po përdoren, nuk kishe mundësi të më japin një përgjigje. Unë e bëra atë që më sugjeroi banka, mbylla llogarinë bankare deri në dokumentacionin e ri, por që natyrisht rastin e hapa edhe në policinë e Kosovës, më konkretisht në drejtësi, cilët po merren me rastin e se arrin të zbulojnë këtë, sipas tyre rastet e tilla po ndodhin shpesh në vendin tonë. Ajo çfarë dua të them unë është se të gjithë ne duhet jemi të kujdesshëm në qasjen dhe në ekspozimin e dokumenteve zyrtare, në këtë rast edhe llogarive bankare, në rrjetet sociale, sepse zhvillimet e sulmeve kibernetike janë shumë të hafshme në gjithë botën, natyrisht edhe në vendin tonë, dhe kjo po jep mundësi shumë të mëdha për të kërcëpërdorur llogarit bankare të qytetarëve të vendit tonë, pa autorizimin e tyre, ashtu siç më ndodhi edhe mua. Andaj, do të ishte mirë që të jemi të kujdesshëm në këtë aspekt, përveç kësaj, ne nuk mund të kërkojmë llogari askund, sepse askush s'mund të na japë përgjigje për këtë, sepse po përdoret llogaria juaj bankare pa autorizimin e juaj. Këtë s'ma dha asmu banka, s'ma dha as një përgjigje zyrtare, por thjesht atë që e përmanda që mund të mbyllë llogaria dhe asgjë tjetër, mbetet në organet e drejtësisë nëse arrin ta gjejnë epilogun e gjithë kësaj. Unë një herë më kanë ndodhur ta
përdori llogarinë time bankare në rrjetet sociale, që është një vit më parë për promovimin e një produkti online, që se kisha menduar asnjëherë që mund ndodhë një gjë e tillë. As sot nuk arrita mendoj se si mund të ndodhë pas një viti, por ja që sulmet kibernetike, njerëzit e kanë zhvilluar të i masë këtë dhe arrin të bëjnë. Mesazhi im për gjithë qytetarët është keni sa më të kujdesshëm në atë se çfarë publikoni, çfarë promovoni dhe ku i ekspozoni dokumentet e juaja zyrtare, sidomos ato që kanë rëndësi më të veçantë, siç është në këtë rast llogaria bankare. Mund të jetë dëm shumë i madh, kompenzim nuk ka në asnjë mënyrë, as nga banka, natyrisht për institucionet e tjera nuk flitet të kompenzohen. Nuk e di, natyrisht që kjo ndikon shumë kesh, ndikon kesh të këtë qesë, jo për mjetë e cilat janë tërhejt, sepse është diçka që mund të fitojmë ndërko, por është tek ajo se dërisa ne paguajmë një institucion për të na ofruar një shërbim në këtë rast për një mbajtje të llogarisë, bëjmë pagesa mujore, bëjmë pagesa vjetore, po mendoj se si qytetar të Republikës së Kosovës se meritojmë një përgjigje zyrtare se çfarë ka ndodhur, ose mbi çfarë, nëse për 2 javë ditë keq përdoret llogaria bankare e një personi, në këtë rast e imi, apo mendoj që do të ishte mirë institucioni adekuat të ti përgjigjet personit me fjalë, ose t'ja bëj një telefonat, ose t'ja dërgoj një mesazh dhe t'a informoj që ka shumë transakcione bankare nga llogaria juaj, nëse jeni në dijeni ose jo. Po, rasti që me ndodhi mu dhe unë kur e pash pas sa ditëve, natyrisht që ishte pak e rëndë, por mendoj që rastet e tilla ka dhe mund të ketë akoma më shumë në vendin tonë, le t'jetë kjo një mesazh për gjithë, që t'jenë kujdesshëm, dhe mos pritojnë, shkojnë deri te banka nëse është e nevojshme çdo ditë për ta parë gjendjen e tyre dhe qarkullimin bankar, se si është, si po shkon. Ne i kemi gjithë në telefonat tonë, mobil dhe nga njëherë e neglizhojmë këtë, por edhe këto programe që na ofrojnë bankat tash përgjithsisht për të parë gjendjen tonë bankare momentale, është diçka që nuk është me, që mund ta shohesh aty për aty se çfarë po ndodh. Dvin mesazhet ose mund ta shish qarkullimin bankar pas 24 ore, nëse është weekend, nuk ke qasje, nuk te pas një pasqyrë financiare se çfarë ka ndodh të shtunën dhe të dielën deri te hanën. Momentin që e pash se çfarë po ndodh me transakcionet e mia bankare pa autorizimin tim, natyrisht që u shokova, ishte diçka e papritur edhe e pabesueshme për mua, por në bisedë sipër me miqtë të mi, natyrisht edhe me institucionet adekuate për të informuar lidhur me rastin se si duhet vepruar tutje, pash që raste të tilla po ndodhen shumë. Ndaj mesazhi im do të ishte për gjithë që të jemi të kujdesshëm në atë se dhe çfarë po ekspozojmë prej dokumenteve tona zyrtare me tekste veçantë prej kartelave bankare, sepse nëse ne do ta kemi një dëm sikur në rastin tim, është diçka pa kompenzueshme nga askush, andaj të jemi sa më të kujdesshëm në atë se si po veprojmë lidhur me këtë. Cilat janë disa nga rreziqet e zakonshme që qytetarët duhet të kenë parasysh në lidhje me të dhënat e tyre personale në internet? Qytetarët duhet të jenë të vetëdijshëm për rreziqet e ndryshme që ekzistojnë kur bëhet fjalë për të dhënat e tyre personale në internet. Disa rreziqe të zakonshme përfshijnë aksesin pa autorizuar, vjedhjen dhe keqpërdorimin nga hakerat, mashtrimet e phishingit dhe sulmet e inxhinierisë sociale. Më lejoni t'ju jap disa shembuj për të ilustruar këto rreziqe. Imagjinoni që një haker të hyjë në bazën e të dhënave të një kompanie dhe të fitojë akses në informacionet të ndjeshme si emrat, adresat, numrat personal dhe informacione financiare. Ky është një shembull i aksesit të paautorizuar. Imagjinoni një skenar ku merrni një email që duket se është nga banka juaj dhe ju kërkon të klikoni në një link dhe të shkruani informacionin tuaj të hyrjes. Ky është një mashtrim phishing. Merrni parasysh rastin e një përfaqësuesi të shërbimit ndaj klientit që ju telefonon dhe paraqitet si dikush nga banka juaj duke kërkuar fjalkalimin tuaj ose numrin personal. Ky është një shembull i një sulmi të inxhinierisë sociale. Këto janë vetëm disa shembuj të rreziqeve të zakonshme për të cilat qytetarët duhet të jenë të vetëdijshëm kur bëhet fjalë për të dhënat e tyre personale në internet. Është e rëndësishme të jeni vigjilent dhe të ndërmerrni hapat e nevojshëm për të mbrojtur të dhënat tuaja personale.
Si mund të sigurojnë qytetarët që të dhënat e tyre personale të mbrohen në një botë që përshkon gjithnjëherë më shumë drejt digitalizimit? Ju lutem jepni disa këshilla për qytetarët se si duhet mbrojtur të dhënat e tyre personale në internet. Këshilla kryesore është që të dhënat personale të i trajtoni si monedhë pasuri. Ashtu si i trajtojmë monedhat apo parat tona, duhet i trajtojmë edhe të dhënat tona personale. Për shkak se nga të dhënat tona personale, kompanitë ndryshme gjenerojnë të hyra materiale. Ashtu si që jemi të kujdesshëm kur bëjmë blerje në ndonjë artikull në internet, ne shikojmë se kush është shitësi, si është mënyra pagesës dhe a është shitësi besueshëm. Njëjtë duhet të bëjmë edhe kur në internet në kërkohet që të japim të dhënat tona. Kjo mund të bëhet fillimisht duke shikuar cilat të dhëna po kërkohen, a janë në proporcion me qëllimin pse vendosim të japim të dhënat tona, a është faqja e sigurt, a plotësojmë parametrat e sigurisë, duhet të lexojmë politikat e privatësisë me qëllim të kuptojmë se çka bëhet me të dhënat tona. Sa ruhen të dhënat tona, a ndahen me palët e treta, kujt duhet i drejtohemi lidhur me të drejtat tona e tjerë. Pasi të dakordohemi të japim të dhënat tona, për në praktik, ja disa këshilla që qytetarët mund të ndjekin për të mbrojtur të dhënat e tyre personale në internet. Përdorimi i fjalëkalimeve të forta dhe unike mund të mbrojë qytetarët nga përpjekjet për hakim dhe akses të paautorizuar në informacionin e tyre personal. Një fjalëkalim i fortë duhet të jetë së paku 12 karaktere dhe të përfshijë një përzierje shkronjash, numrash dhe simbolesh. Aktivizimi i vërtetimit me dy faktorë. Vërtetimi me dy faktor ofron një shtesë sigurisë për llogaritë online të qytetarëve. Përveç një fjalëkalim, një faktor të dytë, siç është edhe kodi i dërguar në një pajisje celulare, kërkohet për të hyrë në një llogari tjetër e cili do t'ju siguroj. Mbani të përditësuar softverin dhe pajisjen. Përditësimet e rregullta të softverit dhe pajisjeve ndihmojnë për të siguruar që dobësitë e sigurisë janë korrigjuar dhe pajisjet dhe e softverit funksionojnë në mënyrë optimale. Përdorimi shërbimeve të mesazheve të koduara apo të aplikacioneve që ofrojnë siguri më të madhe do të ndihmojë në mbrojtjen e informacionit dhe komunikimit personal nga aksesi i paautorizuar. Monitoroni rregullisht informacionin e ndjeshëm. Monitorimi i rregullt i informacionit të ndjeshëm, si llogaritë bankare, raportet e kreditit, llogaritë e medieve sociale, mund të ndihmojë në zbulimin në kohën e duhur të çdo aktiviteti ose shkelje të paautorizuar. Duke ndjekur këto këshilla, qytetarët mund të ndihmojnë në mbrojtjen e të dhënave të tyre personale në një botë që po bëhet gjithnjë më digjitale dhe të sigurojnë që të drejtat e tyre të përcaktuara nga ligji për mbrojtjen e të dhënave personale po respektohen. Si ekspertë në fushën e mbrojtjes së të dhënave, ju lutem na flisni për shkeljet e të dhënave me të cilat mund të përballen qytetarët e Republikës së Kosovës. Një shkelje e të dhënave i referohet çdo shkelje e masave të sigurisë, e cila sjell si rrëdhoj, azgjësimin, humbjen, ndryshimin, çasjen e paautorizuar e tjerë. Këto shkelje mund të jenë rezultati i shkaqeve të ndryshme, qofsh ato aksidentale apo të qëllimshme. Në ditët e sotme, shkeljet e të dhënave personale që mund të përballen qytetarët e Republikës së Kosovës mund të jenë të ndryshme, të cilat mund të përfshijnë hakimi, ku sulmuesit përdorin dobësitë të softverit apo dobësitë teknike të tjera për të fituar çasje të paautorizuar në sisteme ku ka të dhëna personale dhe në këtë formë arrihet deri tek vjedhja ose ndryshimi i të dhënave personale. Kërcënimet e brendshme. Punonjësit ose dhe kontraktorët mund të kenë çasjen e të dhëna të ndjeshme dhe qëllimisht ose edhe pa dashje mund të shkaktojnë shkelje të informacionit personal. Humbje aksidentale, ku të dhënat mund të humbasin aksidentalisht ose të zbulohen përmes gabimeve njerëzore, të tilla si dërgimi informacionit të ndjeshëm me email tek marrësi i gabuar, apo dhe forma të tjera. Vjedhja fizike, ku pajiset kompjuterike të tilla si laptop, telefon apo pajiset tjetër që përmbajnë të dhëna personale mund të humbasin ose vidhen dhe kështu arrihet deri tek informatat personale. Ndryshimi i të dhënave personale pa leje ose autorizim përkatës. Humbja e disponueshmërisë së të dhënave personale pra kur ato rezultojnë të jenë të koduara nga ransomware ose janë humbur ose shkatruar aksidentalisht. Pra, në temat të përgjithshëm, një shkelje të dhënave personale mund të përkufizohet si një incident sigurie që ka ndikuar në konfidencialitetin, integritetin ose disponueshmërinë e të dhënave personale. Cilat janë dëmet që mund të shkaktojë një shkelje e të dhënave?
Në përgjithësi, shkeljet e të dënave mund të kenë pasoja serioze, duke përfshi këtu humbje financiare, dëmtim të reputacionit të organizatës apo institucionit, apo edhe humbje të besimit të konsumatorëve. Për persona juridik, një shkelje të dënave personale, përveç impaktit financiar, mund të ketë edhe impakt reputacional. Për shembull, institucione me nam botror, si që është Yahoo, përshkak se ka qenë viktime cenimit të privatsis në vitin 2016, në forumet e privatsis, ende diskutohet për shkeljen e të dënave, më shumë se sa për të arriturat e këti biznesi. Për institucione qeveritare, të dënat e kompromentuara mund të nënkuptojnë ekspozimin e informacionit shumë konfidencial ndaj paleve të huaja. Operacionit ushtarake, marrëdhëniet politike dhe detajet për infrastrukturën thelbësore kombëtare mund të përbëjnë një kërcënim të madh për një qeveri dhe qytetarët e saj. Për individet, vjedhja identitetit është një kërcënim i madh për viktimat e shkeljes së të dënave. Me rrjedhjen e informacionit mund të zbulohen shumë të dhëna, të tilla si letër njoftimi, adresat, detajet e kontaktit, informacioni bankar dhe pasi një person keqdashës ka këto detaje, ai mund të bëjë mashtrime të ndryshme në emrin e subjektit të dhënave. Dhe si përfundim, tek individi vjedhja e identitetit mund të ketë përveç pasojave ligjore, edhe ndikim financiar dhe emocional tek ai. Në këtë kuptim, është e rëndësishme që institucionet të cilat përpunojnë të dhëna personale duhet të zbatojnë masa të sigurisë për të mbrojtur të dhënat e subjektit, të vlerësojnë dhe përditësojnë rregullisht praktikat e tyre të sigurisë dhe duke pasur pashtu prioritet mbrojtjen e të dhënave personale, e cila është thelbësore në funksion të garantimit të së drejtës së privatësisë. A mund të shpjegoni procesin e raportimit të një shkeljeje të dhënave dhe çfarë hapash mund të ndërmarrin qytetarët për të minimizuar ndikimin e një shkeljeje të tillë? Në ato raste, kur qytetarët vinë në dijeni se të dhënat e tyre janë shkelur, ata mund të raportojnë në Agjencinë për Informim dhe Privatësi përmes e-mail adresës duke shënuar në info.aip@rksvizgo.net apo duke bërë thirrje pa pagesë në numrin e telefonit 0800 610. Ligji për mbrojtjen e dhënave personale ka përcaktuar se në rast të shkeljeve të dhënave, kontrolluesit janë të obliguar të raportojnë në Agjencinë për Informim dhe Privatësi në një afat brenda 72 orësh. Për më tepër, kontrolluesit në rast të shkeljeve të mëdha duhet të raportojnë edhe subjektet e të dhënave për të cilët bëhet fjalë shkelja. Në këto raste, kontrolluesit duhet të marrin parasysh edhe masat të cilët duhet të ndërmarrin në rast të shkeljeve. Në rast të shkeljeve kur informojnë qytetarët, ata duhet të ndjekin procedura të cilat më njëherë duhet të reagojnë duke i përditësuar dhënat e tyre, duke ndruar fjalkalimet e tyre dhe duke u kujdesur që siguria e tyre mos të ndikojë në një të ardhmet e tyre. Këto janë disa hapa për të cilat qytetarët duhet të jenë të vetëdijshëm kur kemi të bëjmë me shkeljen e të dhënave personale për të cilët ata informohen. Si mund të qëndrojnë qytetarët e informuar për zhvillimet e reja në mbrojtjen e të dhënave dhe sigurinë kibernetike? Dhe çfarë burimesh janë në dispozicion për ta, për të mësuar më shumë rreth këtyre temave? Përsa i përket marrjes informacioneve se si duhet të mbrojnë të drejtat e tyre, qytetarët mund të vizitojnë faqen zyrtare të agjencisë për të marrë këshilla lidhur me të drejtat e tyre. Po ashtu, ligji për mbrojtje dhënave personale u garanton atyre të drejtat të cilët ka përcaktuar ligji, siç është e drejta për të pasur qasjen në të dhënat e tyre, e drejta për të kërkuar korrigjimin e tyre, e drejta për të fshirë dhe disa të drejta të tjera. Gjithashtu, shembuj të burimeve tjera mund të jenë shembuj të burimeve të lajmeve për mbrojtjen e të dhënave dhe sigurinë kibernetike, përfshin faqet e internetit të lajmeve të teknologjisë, blogjet e specializuara të privatësisë dhe sigurisë dhe mediat kryesore që raportojnë mbi shkeljet e të dhënave dhe çështjet e privatësisë. Agjencia për Informim dhe Privatësi shpesh poston tema të ndryshme lidhur me mbrojtjen e të dhënave personale. Gjithashtu, ne ofrojmë përditësime dhe informacione të rregullta mbi mbrojtjen e të dhënave. Një derë tjetër është edhe institucionet publike, siç është Agjencia e Shoqërisë së Informacionit, Kostcerti Nacional apo Shtetëror dhe kompanitë të tjera nga sektori privat që janë të specializuara në siguri kibernetike. Në anën tjetër, grupet e medjave sociale të fokusuara në privatësi mund të jenë një burim i dobishëm për individet që të bëjmë pyetje dhe të mësojnë nga të tjerët në komunitet. Si përfundim, ka shumë burime
të cilat mund të informojnë qytetarët se si duhet të mbrojnë të dhënat e tyre personale. Si siguron EPCO ruajtjen dhe menaxhimin e sigurt të dhënave të klientit për të minimizuar rrezikun e vjedhjes së identitetit përmes shkeljeve të dhënave ose qasjes së paautorizuar. Për shkak të natyrës së punës tonë në EPCO, ne kemi të dhëna të ndryshme personale në dispozicionin tonë, për punimi të cilave rregullohet sipas ligjeve adekuate në fushën e mbrojtjes së të dhënave personale dhe nga rregulloret e brendshme të veprimtarisë së kompanisë tonë. Ruajtjen dhe menaxhimin e sigurt të dhënave të përdoruesve të saj për të minimizuar rrezikun e vjedhjes së identitetit përmes shkeljeve të dhënave ose qasjes së paautorizuar, IPCO e siguron duke kufizuar qëllimin e përpunimit të dhënave në atë mënyrë që të grumbullohen të dhëna vetëm për qëllime të caktuara, të jenë të dhëna të qarta dhe legjitime dhe që nuk mund të përpunohen më tutje për asnjë qëllim tjetër. Ne jemi shumë të hapur dhe të qartë për qëllimet e përpunimit që nga fillimi. Tutje e sigurojmë duke limituar sasin e të dhënave në atë mënyrë që përdoren sa më pak të dhëna dhe vetëm aty ku është e nevojshme, po ashtu duke garantuar masa teknike dhe organizative të sigurisë gjatë qasjes dhe procesimit në atë mënyrë që garantohet siguria e përshtatshme e tyre, duke përfshirë mbrojtjen ndaj përpunimit të paautorizuar ose të paligjshëm dhe ndaj humbjes, azgjësimit ose dëmtimit aksidental. Por jo vetëm kaq, mbrojtja të dhënave personale në kompani bëhet përmes masave dhe procedurave ligjore, organizative dhe teknike të cilat parandalojnë qasjen e paautorizuar në hapësira, pajisje dhe sisteme, parandalojnë shkatrimin aksidental ose të qëllimshëm të paautorizuar të dhënave personale, parandalojnë ndryshimin apo humbjen e tyre, po ashtu masa të cilat parandalojnë përpunimin dhe transmetimin e paautorizuar të dhënave personale dhe përdorimin e paautorizuar të dhënave personale. Masat të cilat mundsojnë ruajtjen dhe transmitimin e sigurt të dhënave personale. Si do ta trajtonte EPCO një rast të një shkeljeje të dhënave? Një punonjës që kupton ose vërin se ka hasur në një incident ose shkelje të mbrojtjes së të dhënave personale, zbulim të dhënave, qasje të paautorizuar, shkatrim, ndryshim, dëmtim ose keqpërdorim të dhënave personale, duhet patjetër të raportoj atë menjëherë si një incident sigurie, duke ndjekur procedurën për raportimin e shkeljes së të dhënave personale përmes portalit të dedikuar për raportim të shkeljeve brenda kompanisë. IPCO mban evidencë për shkeljet që kanë të bëjnë në fushën e mbrojtjes së të dhënave personale. Evidencat, njoftimet, regjistrohen në një sistem në të cilin bëhen njoftimet për shkeljen e të dhënave. Kujdestari i evidencës është një person i autorizuar për mbrojtjen e të dhënave personale, i cili quhet zyrtar për mbrojtjen e të dhënave personale. Kur ka të ngjarë që një shkelje të dhënave personale të ketë paraqitur një rrezik domethënës për të drejtat dhe liritë e individëve, atëherë IPCO pavonesa të panevojshme e njofton subjektin e të dhënave se ka ndodhur një shkelje të dhënave personale. Ky komunikim me përdoruesin përshkruan shkeljen e sigurisë të dhënave personale në një gjuhë shumë të qartë dhe të thjeshtë dhe përfshin të paktën një informacion që tregon emrin dhe të dhënat kontaktuese të zyrtarit për mbrojtjen e të dhënave, nga i cili mund të merren më tepër informacione dhe sqarime. Tutje duhet të përmbajë një përshkrim të pasojave të mundshme të shkeljes së të dhënave personale, një përshkrim të masave të marra ose të propozuara nga kontrolluesi në këtë rast IPCO, për të adresuar kështu shkeljen e të dhënave personale. E gjithashtu, edhe masat për të zvogluar çfarëdo efekti negativ të shkeljes. Në rastet kur përdoruesi drejtohet në IPCO me një kërkesë ose raport të një incidenti të mundshëm, IPCO do të njoftojë përdoruesin për gjetjet, përfshirë këtu çdo informacion mbi shkeljen, pavarësisht nga pasojat. Ndërsa, në rastet e shkeljeve të mbrojtjes së të dhënave personale që rrezikojnë të drejtat dhe liritë e individëve, IPCO obligohet të njoftojë autoritetet kompetente mbikëqyrëse, në këtë rast Agjencinë e Informimit dhe Privatësisë, pavonesa të panevojshme
dhe ato jo më vonë se 72 orë pasi të vjet në DNI për këtë shkelje. Si e trajton projekt ligji çështjen e privatësisë të dhënave dhe mbrojtjen e informacionit personal? Çështja e mbrojtjes dhënave personale tashmë trajtohet me një ligj ekzistues nga viti 2019, që është ligji për mbrojtjen e dhënave personale. Në bazë të ligji është përcaktuar dhe roli e agjensisë për informim dhe privatësi si agjensi kryesore e cila mirret me çështjen e rregullimit edhe mbrojtjes së të dhënave personale. Po megjithatë, edhe në ligjin për siguri kibernetike njihet fakti se shpesh sulmet kibernetike mujnë me rezultuar me rrezikim të dhënave personale, prandaj në bazë të ligjit parashihet që në raste të tilla duhet të ketë një bashkëpunim të ngushtë ndërmjet Agjencisë së Re për Siguri Kibernetike dhe Agjencisë Ekzistuese për Informim dhe Privatësi, në mënyrë që të trajtohet edhe aspekti i rrezikimit dhe keqpërdorimit të të dhënave personale. Kjo çështje mbulohet edhe me amandamentimin e kodit penal, që ka të bëjë me vepra penale që lidhen me krime kibernetike, për shkak se aty parashihen, domethënë veprat penale që pikrisht kanë bëjnë me vjedhjen e identitetit. Pra, kur flasim për vjedhjen e identitetit, flasim për të dhëna identifikuese për qytetar, pra flasim për dhëna personale. Dhe përmes klauzolave të kodit penal që do të përfshihen me këtë amandamentim, do t'ju ofrohet po ashtu një mbrojtje shtesë për qytetarët tanë në aspekt të mbrojtjes të dhënave personale. Cila është thirrja juaj për qytetarët e Republikës së Kosovës që të mos bien prej e sulmeve të tilla? Të dhënat tona personale janë një pasuri e vlefshme që shpesh vijë në shënjestër nga persona keqdashës. Kjo është edhe arsyeja pse është e rëndësishme që ne të marrim kontrollin e jetës tonë digitale dhe të mbrojmë informacionin ton personal nga vjedhja, keqpërdorimi apo edhe forma të tjera të abuzimit. Si komisionere Agjencisë për Informim dhe Privatësi, e kam përgjegjësinë që të garantoj respektimin dhe mbrojtjen e të drejtave të qytetarëve për privatësi dhe mbrojtjen e të dhënave personale në këtë epokë të digitalizimit. Ju bëj thirrje që të merrni seriozisht mbrojtjen e të dhënave tuaja. Të dhënat tuaja personale janë një pasuri e vlefshme që duhet të mbrohen duke filluar nga ju. Ju inkurajoj që të edukoheni për rreziqet e zakonshme dhe të ndërmerrni hapat e nevojshëm për të siguruar që të dhënat tuaja personale në internet të jenë të sigurta. Në rast të shkeljes së të dhënave, është e rëndësishme të raportoni menjëherë incidentin dhe të ndërmerrni hapat e nevojshëm për të minimizuar ndikimin që mund të ketë. Së bashku, ne mund të sigurojmë që të dhënat personale të mbrohen duke mos ekspozuar të dhënat të tepërta në shërbimet që ju kryeni gjatë përdorimit të internetit. Si pjesë e organizatës joqeveritare për hulumtimet të sigurisë kibernetike, SANS, jemi të dedikuar në promovimin e ndërgjegjësimit dhe edukimit të qytetarëve, bizneseve dhe institucioneve në mbrojtjen e të dhënave personale dhe sigurinë kibernetike. Ju lutem mbani në mend, në rast se jeni viktime keqpërdorimit të identitetit, lajmëroni sa më parë rastin tuaj në stacionin më të afër të policisë së Kosovës. Në rast se identifikoni ndonjë rast të shkeljes të dhënave personale, qoftë edhe nëse ekspozimi është bërë aksidentalisht, ju duhet që brenda 72 orësh të njoftoni Agjencionin për Informim dhe Privatësi. Pra, përderisa ndërveprani në këtë botë digjitale, jeni të vëmendshëm dhe të ndërgjegjshëm për të siguruar identitetin tuaj dhe të mbroni informacionin tuaj personal. Identiteti juaj është pasuria juaj më e vlefshme, andaj ju takon juve ta mbani atë të sigurt. Ky
funksion, mundësohet nga IPCO, partneri juaj për siguri kibernetike.